Njeri ishte më i rëndësishmi për mua që binte në kontradikcion, si më thënë, me dy tjerat, sepse kishte një argument kushtetues, domethënë në kuptimin që zgjedhje me një kandidat vetëm është antikushtetuese e gjykatës apo jo. Ishte argumenti i sigurisë kombëtare që lidhej me djegjen e mundshme të parlamentit, ishte dhe argumenti integrimit evropian që pengohet në këtë mënyrë apo jo, pak a shumë. Këto ishin tre. Po ku ishte problemi këtyre të argumenta sipas meje? Tek argumenti i dytë. Domethënë u përdor aty një fjalë, nuk mund të lejoja djegjen e Reichstagut, që padyshim për asociacion na çon në djegjen e Reichstagut nga Hitleri, që u përdor si mundësi, si mjet për të akuzuar opozitën dhe për të nxjerrë opozitën jashtë. Dhe tjetra që ky vinte nga shiku, një informacion pra që vinte nga institucionet. Tani, unë mendoj që këtu qëndron skandali i politikës sonë, edhe i këti teatrit që pam tani me metën atje. Apo jo? Sepse, në qoftë se ka një dokument nga institucioni i shikut, që dikush don të djek parlamentin, nga sa e di unë ligjin se mund të kenë ndryshuar, ky dokument nuk i shkon vetëm presidentit, ky i shkon edhe kryeministrit. Apo jo? Dhe me aq përsëri sa e di unë ligjin, në qoftë se presidenti nuk e ka për detyrim ta çojë në organet kompetente për hetim, kryeministri e ka edhe për detyrim. Tani çfarë shteti është ky, lind pyetja? Kush donte ta digjte? Aluzioni që bën Meta është që donte ta digjte kryeministri për të eliminuar opozitën, pra ta vinte flak, apo Reichstagu aty të çon. Por nga ana tjetër nuk është shumë e qartë sepse mund të ishte edhe opozita, sepse edhe opozita sikur akuzohet që do të digjte për të treguar atë papajtueshmërinë. Gjithsesi, kjo duhet kishte shkuar në hetim. Sepse, më falni po, në qoftë se ti ke një parti në pushtet dhe një kryeministër që është i gatshëm të djegë Reichstagun, do më thënë parlamentin tonë, për të eliminuar opozitën, këtu s'bëhet dot më fjalë, jo zgjedhje me i kandidat, jo me dy kandidat, apo jo, ose thellohemi këtu dhe këtu bëjmë skandalin politik, ose dhe e sqarojmë gjë në fund, s'ka më kuptim as për integrim, as për gjë. Në qoftë se ke një opozitë e cila donte ta bënte këtë, mund të jetë pak më lehtësuar, po them sipas mendimit tim në shenjë proteste për vjedhjen e votës 1-2-3. Po përsëri duhet hetuar, duhet sqaruar. Nuk mund ta lësh publikun kështu në këtë lojë që pastaj ngjan si një teatr që njëra akuzon palën tjetër, askush s'ka bërë detyrën dhe përsëri aty shkojnë dhe me gjithë respektin e paraqiten si sikur janë njerëz burra shteti që flasin aty dhe kanë hallet e kombit. Ky është problemi i madh. Të më të roqin vëmëndjen shumë, sepse gjithmonë kështu ndonë në Shqipëri, nuk ka drejtësi dhe këtu lindë pastaj problemi. Ska vepruar kryeministri. Në qofë se ska vepruar kryeministri, ka shkuar këtë dokument, atëhere mund tjetë fajtor kryeministri. Apo jo, ka qënë ky që dhe ka dashur ta vërë zjarin. Njerës të këti. Apo jo, në qofë se kryeministri ka vepruar, përsëri, ku e kemi drejtësin, që ska vepruar, ska zbuluar. Apo është e gjitha një shpike dhe ne jetojmë në këto shpif se diçka do ngelet. Ja, ky është refleksioni im i parë për këtë. Me qëtë, a është argument ligjor i mjaftueshëm ky për të anulluar zgjedhjet e 30 qershorit? Argumentet nuk janë vetëm ligjor, do thoja unë. Dhe kur ndalemi të argumentet ligjore, besoj se duhet të merrem me atë që a ka kompetencë ligjore
presidenti për të shtyrë zgjedhjet. Këtu përsëri janë ndarë opinionet, por një gjë është e sigurt që ka ose s'ka dhe ka drejt ose s'ka drejt presidenti, duhet ta vendosë gjykata kushtetuese, e cila nuk ekziston. Dhe kthehemi përsëri, nuk ekziston një drejtësi dhe një polici vani e pavarur që eton se kush do të diqte parlament. Nuk ekziston një gjykatë kushtetuese e cila duhet të vendoste ka apo s'ka drejtë presidenti. Atëherë në çfarë shteti jemi? Kështu e shikoj. Zoti Lubonja, analiza që ju bët, një analizë shumë e zgjeruar, le të kuptosh që Meta si ka thënë të gjitha, se mund të thoshte shumë gjëra të tjera. Duhet pyes ky debat kushtetues që u zhvillua sot. Në pikpamjen e shtetit të së drejtës, e nxori vendin cilësisht pozitivisht apo negativisht? Po, unë sa po e thash, domethënë kjo e nxjerr vendin që këtu nuk ka shtet të së drejtës. Jo se jo, po nuk ka asnjë seriozitet qoftë edhe në një shtet autoritar, ka një lloj seriositeti, vendoset në një mënyrë tjetër ligje autoritare së shtetit së drejtës, por në më këtu jemi në një situatë ku as autoritarizmi nuk është i konsoliduar përfundimisht, demokraci s'ka fare dhe vim aty tek ajo papërgjegjshmëria e bandave që qeverisin këtë vend për interesa, kështu. Unë kështu e shikoj. Nuk ka, jemi shumë larg shtetit së drejtës me këto. Bolti marrësh në analizë gjithë këto që thash unë, se besoj gjithë këto argumentat e Metës, veçanërisht argumenti i dytë. Se argumentet e tjera janë pak si kështu retorike. Domthonë argumenti i asaj se retorike të rëndësishme janë, por gjithsesi mundet të përdoret hyrja në Evropë, për shembull, shumë retorike, hym sy në Evropë. Po çfarë do ish në Evropë ti me këto kushte? Ç'ka kuptim ka aty në Evropë me këtë situatë që ti po përshkruam më parë, që majoranca donte të diqte parlamentin për të eliminuar opozitën. Si mund të hysh në Evropë, qoftë është e vërtet kjo? Fakti që shetohet kjo, fakti që se përsëri tregon që ti s'ke institucione për të hyrë në Evropë. Pra, ndërsa ajo tjetra përsëri, ai është argumenti ndoshta më i rëndësishëm politik i pari, që zgjedhje me një parti nuk duhet lejoheshin. Do mund duhet bënte kushte dhe majoranca, duhet bënte çmos dhe majoranca që të respektonte disa gjëra. Plus që siç pam edhe tek raporti i Odirit, dekreti i presidentit që duhet hyndë në fletoren zyrtare dhe syri, do mund është anashkaluar në një mënyrë antikushtetuese për mendimin tim. Jo vetëm për mendimin tim, po edhe të Odirit, që provon se në një farë mënyrë në gjithë të nëse do të gjejmë një peshore e drejta anon më shumë nga presidenti. Zoti Lubonja, Meta sot doli fitues apo humbës si këti komisioni e timon dhe ti? Sepse është një komision që e heton, do t'japë një verdikt për fundimtar në lidhje me objektin e hetimit. Po, varet se nga që cili këndë vështrim e shef. Do më dhenë, ajo që bie në sy, për mendimin tim, është teatraliteti. Unë kam shprehur më herët mendimin këtu se Meta fare mirë mundet të ishte, të kishte lënë presidencën, drejtonte politikën, se në qofë se më falni, qofë se ti ke një të dhënë, që kryeministri do të djek parlamentin që të eliminoj opozitën, ku bën pjesë dhe partia jote. Në qofë se, ose edhe sikur mos jetë partia jote, je president. Këtu e më parë një alarmit mafë, që ti se regullon do të me ligje, me një partia, ave asë, kër e mori të leri për shtetin, se përdor Rajshtagun, ose mos përdor fjallë Rajshtag, pakten. Në mënë, s'mund të ndash në fitore dhe humbje. Humbje është, i gjithë vëndi është nga kjo shef një humbje, në kuptimin e imazhit, por besoj se roli tia në përgjithësi është më pozitiv, në kuptimin se ka tentuar të ekuilibrojë dhe të mbaj një rol
një fasad, por ama është fasad, dhe një fasad që dha i edhi vetë, që nuk përfilet nga Edi Rama dhe tjerë. Dhe këtu tani do të shikojmë dhe përfundimisht si do, qa do vendosin këta, se si do mbaroj kjo, kjo teatri, i ftimi të metës atje, i komisionit, eh? Se këtu komisioni kryesor parlamentar dhe t'ishtë orët, kush do të ta diqte parlamentin? Nga në tjetër, më pas, presidenti Meta konsumoi një kafe me krye parlamentarin në Ruçi. Si duket, apo ndryshon diçka mes mazhorancës dhe presidentit, marrëdhënia e tyre? Kujtojmë këtu që Ruçi para 3 ditësh ishte i pranishëm në festën po. E LSI-s. Tashi këtu në Shqipëri çdo gjë ka ndodhur, se ju e dini, nëse do të jepni ju tani fjalët që ka thënë Edi Rama për Ilir Metën para apo gjatë 21 janarit, ëh, dhe fjalët që ka thënë Ilir Meta për Edi Ramën pas 21 janarit që ndodhi ç'a ndodhi dhe pastaj do të keni parasysh se si këta bën koalicion me atë të famshëm Darkën, me Ngjala e tjera çdo gjë ndodh në Shqipëri dhe ky është problemi që këtu këta nganjëherë t'japin përshtypjen se nuk e janë shumë të vetëdijshëm se kjo lojë ku po na çon. Ju duken si sikur po luajnë, por nuk mund të luash me fatet e një kombi gjithë këtyre njerëzve. Domthon asnjëherë nuk e kanë marrë seriozisht politikën, e kanë marrë si një lojë për pushtet, kush ja hodhi tjetrit, kush ja futi tjetrit, kush u pasurua më shumë, kush u duk ra më shumë në sy, po kjo nuk është politikë. As shërbim. Kjo është infantilizëm në një farë kuptimi. Dako, lidhur me 13 tetorin propozuar nga presidenti Meta, duket se as Partia Demokratike nuk është shumë entuziaste për këtë datë. Nga në tjetër ju si ishin një marrëdhëniet e presidentit me Partinë Demokratike? Po, ka një lloj, si më thënë, çarje, nëse mund ta quaj, midis dy partive të opozitës, në lidhur me faktin se sa radikal duhet jemi në kuptimin a duhet hymë në zgjedhje me Edi Ramën apo s'duhet hymë sepse gjithë tani Partia Demokratike ka thënë s'do hymë në zgjedhje me Edi Ramën, duke sikur LSI-a është pak më e hapur për të hyrë në zgjedhje, për të bërë një kompromis për të hyrë në zgjedhje, apo i duket rruga më e mirë për ta eliminuar sepse në fund fare nëpërmjet zgjedhjeve do fillojë të stabilizohet ky vend, por do bëhen dot zgjedhje të lira me Edi Ramën që ka vjedhur vota që ka ndërtuar një struktur të tërë për vjedhjen e votave, apo do të bëhet në fillim një proces gjyqësor të paktën hetimor gjyqësor për ata që janë provuar se kanë vjedhur votën. Këtu jemi në një dilemë që nuk mund të ndash dot se kush ka të drejtë. Do të gjendet një zgjidhje, politika është arti të mundshme thonë. Personalisht jam i ndarë me disidencë që duhet bërë një presion nga opozita i madh minimalisht që të ketë dënim për të gjitha ata që kanë prova, mbi cilët ka prova se kanë vjedhur votën. Do më thënë, dosja e Dibrës, dosja e Durrësit, apo jo, që janë kryesore. Atëherë mundet që të kesh garancinë që të shkosh në zgjedhje që t'jen relativisht të lira, megjithse me gjithçka ka kapur Edi Rama, gjithë bizneset që janë sponsorët kryesorë të fushatave elektorale, janë kryesisht në dorën e tij, biznesmenët edhe mediat i ka kapur. Po ai, në këto situatë është çike vështirë të përcaktosh, a mund të shkohet në këto dhe në qofë se shkon humbet dhe përdore si fasad e këti regjimi, apo ndoshta paknajësia, denoncimi, puna që duhet bërë është e tilë,
që mund të shkohet, që mund të shkohet dhe mundet përsëri që të rrëzohet me zgjedhje, është një dilemë. Zotë Ljubonja, do të pyes, ju në fakt a nuk hasni nga pikpamja politike që kjo vjesht do të ketë zgjedhjet përgjithshme parlamentare dhe vendore së bashku, duke sikur palët në fakt i kanë ndezur motorët e fushatës, por me silenciator, që publiku i thjesht nuk i arrin t'i dalloj dot, t'i perceptoj dot si të ndezura? Ndjehet një gjë që diçka do duhet ndryshoj nga kjo situatë që s'është normale, anomali, domethënë jo stabil, jo shumë kaos, pra duhet dhe këtu harruam ose nuk futëm në dialog edhe një faktor që është i rëndësishëm, që është faktori ndërkombëtar. Për shembull, ajo ideja që vjen nga Gjermania, një pranim i Shqipërisë, por me kushte, për hapjes të negociatave, me kushte, cilat janë kushtet? Dhe këtu prap vim të ndërkombëtarët që vendosin dhe normalizojnë Shqipërinë sa herë që klasa politike bën këto gjëra që bën. Që them një gjë me siguri, nuk mund të them. Por sepse duhet dim të kemi kartat më të hapura, çfarë do të thonë ndërkombëtarët, se ata bëjnë lojrat për Shqipërinë, po bëjnë dhe lojrat për intereset e tyre në geopolitike. Po do jetë e rëndësishme, bëllën çfarë kushtesh do kërkojnë ata. Në qofë se kushtet e tyre janë për zgjedhje tjera, atëherë mund tjetë më afër këti opcioni, për zgjedhje, por ose mund tjenë kushtet e tyre që dënohen këto për provat që kanë dalë, për shembull, mund edhe ata të insistojnë për këto, se kanë dalë deri në Gjermani provat, apo Bildi ka botuar. Por nuk e dim, këto janë amëndje. Rëndësi ka që situata është shumë konfuze, shumë dramatike, do thoja unë, edhe duhet dalë, se si do dalim me këtë përvoj që kemi vështirësht, ta prashikojmë. Me gjitha të duket që në të dyja palët ka një qetësi. Më zdo thot kjo që po përgatitem për të patur një dialog të mundshëm? Po, ka shumë gjasa. Në mëndon, ka shumë gjasa dhe këtu është gjithë problemi qa ka të mira dhe që ka të këqia dialogu, se në fund fare nuk është se dialogu, jo dhe thonë dialogu, po fjala dialog mund nënkuptoj dhe kompromis. Fjala dialog, për shembull, ne e dim që u bë një kompromis kur doli nga çadra Lulzim Basha, që pastaj u konsiderua si fatkeq për opozitën të paktën. Një gjë që mendoj unë se është shumë e rëndësishme dhe që në një farë mënyre ai që ju e quhet dialog apo kompromisi mund ta lërë në fuqi është çështja e sistemit. Domethënë sa ata oligarkët e famshëm, ata të pasurit e famshëm që kanë luajtur sa me njërin parti, sa me tjetrën, ata mund të jenë katalizatorët e një gjë të tillë, sepse rëndësi ka që të rrisë statu quo-ja. Domethënë sistemi. Dhe atëherë e merr kush e merr, rëndësi ka, e njëjta histori do vazhdojë. Ndërkohë që PD-ja thot që ne do t'i dënojmë, ne do t'i presim PPP-t e njërën tjetërën, apo jo, dhe këtu lind problemi, dialog është apo ndoshta blerje në thonjza e opozitës që të hyjë, shërbej si fasad edhe ca vjetë, derisa pastaj ndoshta të ndrohet, se do lodhë dhe Edi Rama nga pushteti, ndoshta dhe të ndrohet dhe të mos ndrohet asgjë në Shqipëri. Unë jemi në këtë si të thuash situatë ku më shumë unë po ecë sa refleksione se sa po them gjëra të sigurta që do ndodhin apo. A duhet të vetë Basha me Ramun kryeministër në një tryez dialogu apo kompromisi apo? Unë kam mendimin se ata dhe mund të ulen, por mund të ulen gjithmonë në kuptimin kur ndjehesh i barabartë, kur ndjehesh i respektuar. Dhe që ndjehesh i respektuar, duhet kesh forcë nga mbrapa, të kesh ushtri nga mbrapa. Ka Basha ushtri nga mbrapa, si që ka këj gjithë oligarkët, gjithë mediat, apo të shkoj dhe të nënshtrohet atje.
dhe që të kesh ushtrinë nga mbrapa në thonjza ushtri, ëh, do thotë që të kesh popullin nga mbrapa, do thotë që të kesh mbështetje dhe në këtë aspekt edhe mund të ulet, nëse ka punuar dhe ndjehet i fortë dhe mund të ulet në dialog. Por prap problemi është çka ka deklaruar deri tani dhe a mund të arrijë këtë forcë, se kjo forcë të vjen edhe kur ti ke institucionet tjera që janë pavarë, të japin garanci, kur ti ke një drejtësi që funksionon normalisht, që duhet kishte, jo ta çonte dosjen 184, apo jo, në duke se në 184, ajo dosja ta çonte në dibër, por që e merë këtu edhe sot ka vepruar, s'ka vepruar asgjë. Në këto kushte bashkë shumë i dobët dhe rreziku që paraqitet është që të bëhet një dalje nga çadra 2, nëse mund të quaj. Domethënë të dali nga çadra, nga presioni ndërkombëtar, nga kjo situatë, nga ndonjë përfitim që mund të marrë opozita, por të legjitimojë nga ana tjetër një pushtet që vazhdon të bëhet gjithnjë më arrogante, gjithnjë edhe më i rrezikshëm për fatet tona, sipas mendimit tim. Zoti Luponja, faleminderit. Faleminderit. Zoti, faleminderit dhe ju të nderuar shikues që na ndoqët me këtë bisedë. Ne do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare pas pak.